Shikues nderuar, përshëndes, do të jemi bashkë për këtë hapësirë informative të mesditës. Palët politike prej 2 ditësh kanë ndërprerë takimet e drejt për drejta mes tyre për reformën zgjedhore, ndërsa kanë vijuar negociatat në distancë për gjetur zgjidhje për çështjen që ka bllokuar arritjen e konsensusit dhe pikërisht përbërjen e komisioneve zgjedhore. Ndërkohë, ambasadori amerikan Yuri Kim ndodhet ende në një takim me presidentin e Republikës. Detajet për atë që po ndodh do të na i përcjell kolegja Fiorella Beleshi, e cila prej ditësh ka ndjekur zhvillimet në këtë drejtim. Fiorella, të përshëndes, duket se nuk ka shumë optimizëm sa janë shanset që reformat kalojnë në mënyrë të njanshme. Gjoj, përshëndetje, tashmë të gjithë aktorët politikë janë futur në lojë për sa i përket vendimarrjes për reformën zgjedhore, pavarësisht se një vendim duhet ta marrë Opozita e Bashkuar me në krye e zotin Lulzim Basha, i cili duhet të japë përgjigjen për sa i përket dokumentit të përpiluar në rezidencën amerikane për të vendosur firmën të ashtu quajtur një marrëveshje për reformën elektorale. Por ende nuk kemi një deklaratë publike nga ana e zotit Basha, pavarësisht të gjitha kërkesave të bëra dhe sipas ambasadorëve që është një dokument i mirë përpiluar ku të gjitha palët fitojmë. Kujtojmë që deri më tani ato që çfarëndan është administrata zgjedhore, ku Partia Demokratike insiston që në ato zona ku nuk do të funksionojë teknologjia duhet të jetë komisionet duhet të jenë me përbërje politike vendimarrëse, ndërkohë ajo që kanë propozuar Partia Socialiste është të ketë një formulë mikse, ka 3 përfaqësues komisioner që të jenë nga administrata publike të zgjedhur më short nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe 4 përfaqësues 2-2 të ndarë ndërmjet majorancës dhe opozitës së bashkuar, për sa i përket komisionerëve vëzhgues pa të drejtë të votë, pa të drejtë vendimarrje, por vetëm mund të shkruajnë në proces verbalet në fund të procesit se çfarë ka ndodhur. Por pavarësisht kësaj ende nuk ka ndodhur asgjë dhe për sa i përket në teknologjisë, pavarësisht se u tha që Partia Socialiste ka lëshuar shumë, Partia Socialiste pavarësisht se u ka deklaruar që mund ta bëni 100% territorin e vendit, por nuk kemi ende një garanci si financiare ashtu edhe se si mund të bëhet për infrastrukturore në të gjithë territorin e vendit, me vetëm çfarë i ka dhënë është një zëvendës kryetar për teknologjinë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, i cili ta bëj vetë. Kjo ka qenë deklarata e Partisë Socialiste, ta marrë ta bëj vetë. Ndërkohë që prej 60 minutash ambasadorja Yuri Kim së bashku e shoqëruar me shefin e sektorit politik Jan Crawford ndodhen në zyrën e presidentit Ilir Meta për të diskutuar, kur në qendër diskutimi është reforma zgjedhore, por kujtojmë ashtu siç ka thënë zoti Meta më herët, nuk do të ketë më takime kokë me kokë me ambasadorët, por do të ketë me dëshmitar dhe kemi parë që dhe ambasadorja këtë radhë ka mbërritur me shefin e sektorit politik, ndërkohë që dhe zoti Meta në zyrën në këtë takim ndodhet me këshilltarët e tij. Do të jetë reforma zgjedhore ndoshta për të kërkuar edhe një tryezë aleatëve nga ana e zotit Meta, ndërkohë që pas këtij takimi presidenti Ilir Meta do të mbajë një konferencë përshtypur këtu në ambientet e presidencës, një të themi që është bërë e përjavshme ditën e premte konferenca e zotit Meta për sa i përket të gjitha shqetësimeve që po ndodhen aktualisht në politikën shqiptare, por kryesore është reforma zgjedhore. Fiorella, do të ketë një ultimatum të dytë pas atij të skaduarit në 31 maj dhe kur mund të jetë një afat i tillë përpara se majoranca në rast se do të ketë marrëveshje të procedojë vetme? Nuk ka ende një ultimatum, të paktën një datë të përcaktuar, por siç kanë deklaruar kryeministri Rama, do të presim, por nuk të presim pafundësisht, pasi kemi një opozitë që mund ta votojmë me ata në parlament të reformën elektorale, pavarësisht se duhet një reformë gjithëpërfshirëse. Por kjo mbetet tashmë, siç ka thënë ambasadorja, topi ndodhet në fushën e zotit Basha për të marrë një vendim, nëse do ta miratojë, nëse do të firmosë ose nëse po negociohet për të patur një formulë tjetër. Fiorella, faleminderit për lidhjen. Faleminderit juve. Në kaq që do të ecim me tjera zhvillime, 2 vëllezër u vranë me armë zjarri mbrëmjen e djeshme në Gramës të Krujës, ndërsa autori, edhe pse u identifikua shpejt, mbetet narrativ. Viktimat janë Gramoz dhe Gjentil Bardhi, ndërsa autor është bashkëfshatari i tyre Roland Pula. Dyshimet e policisë janë se krimi është pasojë e një konflikti të vjetër mes 2 familjeve. Një hasmërje vjetër dyshohet se shkaku i vrasjes së 2 vëllezërve, Gramoz dhe Gjentil Bardhi, mbrëmjen e së njëjtës në fshatin Gramës të Krujës. Autori dyshuar, Roland Pula, mbetet në arrati, edhe pse policia ka nisur prej mbrëmjes një operacion të gjerë për arrestimin e tij. Për të rënë gjurmët e 32 vjeçarit, po përdoren dronët, ndërsa në terren janë forca të shumta policie, përfshirë dhe ato speciale Renea.
por 32 vjeçari deri tani ka mundur t'i shpëtojë arrestimit, pasi ai e njeh mirë zonën. Dy vëllezërit Bardhi, përkatësisht 24 dhe 34 vjeç, u sulmuan me armë zjarri pranë banesës së tyre, ku autori i dyshuar u kishte bërë prit. Ata mbetën të plagosur rënd dhe ndruan jetë rrugës për në spital. Roland Pula, i identifikuar si ekzekutor, u largua nga vendngjarja, ndërsa makina e tij u gjetë braktisur pranë pompave të ujit të fshatit. Burimet policore thonë se shkak për krimin e rënd mund të jetë një përplasje e vjetër mes dy familjeve. Sipas burimeve, vitë më parë, vëllai i viktimave ka plagosur me thik xhaxhain e autorit të dyshuar, që pra asaj kohe familjet kanë pasur disa përplasje. Por vrasja e dy fisht dyshohet se mund të jetë nxitur dhe nga një konflikt i qastit, rrethanat e të cilit ende nuk janë të qarta. Burimet thonë se dy vëllezërit Bardhi kanë qenë të skeduar për grabitje, ndërsa autori Roland Pula po ashtu njihej si njeri problematik në zonë. Antari i kolegjit të posaçëm të apelimit, Luan Daci, del sot përpara gjykatës së apelit për të vlerësuar masën e pezullimit nga detyra, ndërkohë që gjykata kundër krimit organizuar ka shtyrë sërish çështjen për gjykimin e Arbër Çekajt dhe disa shtetësve të tjerë të akuzuar për trafikimin e 613 kilogramëve kokainë. Për këto dy çështje do të kemi tani një lidhje direkte me kolegen Keti Banushi. Keti, përshëndes, fillimisht çfarë pritet ndodh me Luan Dacin, antarin e pezulluar të KPA-s, dhe sa i përket çështjeve të trajtuara prej tij, a do të njihen ato? Përshëndetje Xhoja, atëherë është gjykata e apelit ajo e cila do të vendos në lidhje nëse do të lërë në fuqi vendimin e shkallës parë për pezullimin nga detyra të Luan Dacit, apo do ta heqë këtë mas pas pretendimeve të tij, duke i cili ka pretenduar të paktën edhe vetë nëpërmjet avokatëve që nuk ka kryer ndonjë shkelje dhe nuk i është kërkuar ndonjëherë që ta deklaronte shkarkimin e tij nga detyra. Gjithsesi duhet thënë që Luan Daci ishte i pari i cili u kallëzua dhe e bukura e kësaj çështje është që kallëzimi është bërë nga një antar i KLP-s i shkarkuar me vendim të Luan Dacit, pra një nga antarët trupit të gjykues, ndërkohë që kemi edhe një kallëzim të dytë i cili është depozituar po për një antare të KPK-s, i cili është depozituar në Prokurorinë e Posaçme Antikorrupsion, pra bëhet fjalë për Alma Faska, një antare e KPK-s, e cila është kallëzuar dhe kjo nga një prokurore e cila e shkarkuar. Edhe për këtë pritet që spak të marrë një vendim, nuk e di nëse do të procedoj me pezullimin e saj nga detyra pasi deri tani po kryen verifikimet. Edhe natyra e saj është e njëjtë, pra ajo ka fshehur sipas kallëzueses një shkarkim që është bërë. Pra janë dy nga antarët e KPK-s dhe KPA-s, pra antarë gjyqtar të lartë, të cilët janë kallëzuar nga të shkarkuarit dhe për ta spaku ka nisur hetimet. Por kam informacion që kjo listë do të vijojë, pra do të kemi dhe të tjerë persona të paktën nga KPK-ja dhe KPA-ja që do të kallëzohen në SPAK dhe nuk dihet pra se si do të vijojë fati i tyre, pra do të kemi dhe të tjera kërkesa pasi janë të gjithë të shkarkuarit ata që po i drejtohen SPAK-ut për persona që janë në KPK, që për hir të së vërtetës duhet thënë që kanë shkuar aty pa i bërë një vetting vetes. Gjithsesi, në lidhje me kërkesën e Luan Dacit, gjykata e apelit pritet ta marrë në shqyrtim dhe pas kësaj dhe KPA-ja do të vendos se çfarë do të bëjë me Luan Dacin, pra do ta përjashtojë nga çështja deri në gjykimin e çështjes apo do të presë dhe vendimin e themelit, pra se duhet thënë se kjo është vetëm një mas sigurie. KPA-ja ka njoftuar ditën e djeshme që do të nisë në datën 18 seancat, por për momentin nuk do të jenë në rend të ditës seancat ku Luan Daci është antar. Pra dhe ata janë të dyzuar në vendimin e tyre pa një vendim të formës së prerë, pra se kemi vetëm një mas sigurie. Keti, çfarë ndodh ndërkaq me dosjen e bujshme të kokainës? Atyre të paktën sipas avokatëve të pandehurve të tjerë që nga data 26 dhjetor ata kanë gati konkluzionet, por kërkesat e avokatëve dhe Arbër Çekaj ka bërë që deri tani procesi të shtyhet. Pra është Armando Pezaku, që është shoferi i kamionit, i cili kërkon pafajësi duke pretenduar që nuk ka lidhje me këtë çështje. Avokati i tij sot ka kërkuar madje që çështja të ndahet pasi ai mbahet në burg në mënyrë të padrejtë, dhe ndërkohë që kjo dështimi i seancave atij po i kushton. Por kjo kërkesë është të rrëzuar nga gjyqtarët e çështjes, pasi ata sipas tyre duhet të gjykohen të tre si grup i strukturuar kriminal.
Pavarësisht të masave që merret nga gjykata, janë avokatët dhe vetë pandeurit që nuk po kërkojnë të zhvillojnë seancat në gjykatën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, dhe kjo ka lidhje me tejkalimin e afateve. Pra janë veprime proceduriale të cilat po shfrytëzohen nga të pandeurit dhe avokatët e tyre duke dështuar seancat gjyqësore. Gjithsesi dhe seanca e sotme u shtyp, pra është dhënë pretenca e prokurorisë, pritet konkluzionet e mbrojtjes dhe vendimi. Keti, faleminderit për lidhjen direkte. Në kaq do të ecim me tjera zhvillime. 2 raste të dhënies së ndihmës ndaj klandestinëve të huaj janë goditur në Vlorë në 24 orët e fundit. Por kush janë rezultatet dhe cila është skema që përdoret për ndihmën e jashtëligjshme për ta? Më shumë detaje do të na jap kolegu Edi Ruçi, i cili do të na sqarojë edhe më tej. Edi, të përshëndes, si realizohet grupimi i këtyre personave që më pas trafikojnë edhe klandestinët në drejtim të vendeve të Europës perëndimore? Përshëndetje, siç edhe ju e thënë, në radhima teksa ka rënë në pranga 4 shtetas, 3 prej të cilëve janë me origjinë egjiptiane. Rreth orës 15 të drekës së së njëjtës në policinë e qarkut të Vlorës ka mbritur një telefonat teksa në një ndërtesë në Vlorën historike, si një ndryshe dhe zonat e Qershkaçi, kam parë një shtëpi e cila ka lënë dyshime. Me një polici e Vlorës ka shkuar në ambientin ku bëhej fjalë, teksa ka evidentuar 21 klandestin me origjinë egjiptiane, të cilët strehoheshin në shtëpinë e një 54 vjeçari, të arrestuar më pas dhe të identifikuar si Petrit Pashaj, 54 vjeç, nga qyteti i Vlorës. Teksa banorët e zonës kanë vrejtur dhe një person tjetër, i cili shpeshherë futej dhe dilte nga banesa duke çuar dhe ushqime, por dhe gjërat e nevojshme për klandestinët. Klandestinët më konkretisht kishin 4 ditë të strehuar në qytetin e Vlorës dhe pritnin hapjen e kufive, le të themi, për të shkuar në drejtim të Italisë. Ishin strehuar në banesën e 54 vjeçari dhe me ndihmën e shtetasit egjiptian me inicialet YY, 31 vjeç, ka është bërë mundur si gjetja e banesës, po pritej dhe ndihmimi në drejtim të Italisë dhe më pas në shtetet e Miredi, me sa duket kemi një problem me komunikimin në audio. Unë të falenderoj për detajet, në base ngjarjen mund ta kemi edhe në një kronik në edicionet pasarse. Ndërkaq do të ecim më tej me edicionin informativ. Rreth 70 gra punonjëse të një fasonerie në Durrës protestuan duke bllokuar derën e drejtorisë së tatimeve për refuzim të pagës së luftës. Ato thanë se vetëm 5 prej tyre janë përfituese, çka e cilësua një padrejtësi. Nga 70 punonjës të një fasonerie në Durrës, vetëm 5 e përfituan pagën e luftës. Ndaj këtë të premte ata protestuan duke i zënë derën drejtorisë së tatim taksave. Aty ngritën pretendime se aplikimi ka qenë i saktë për të gjithë, por një pjesë është mohuar mbështetja financiare. Ne nuk po punojmë sot, kemi bllokuar punën, edhe këto nuk do i lëmë punojmë derisa ne na paguhet paga. Me thirrje e pankarta kërkuan t'u jepet mbështetja financiare premtuar nga qeveria. Tani ne edhe kemi qenë sistem dhe s'kemi marrë. Kemi dalë nga sistemi prap nuk kemi marrë. Tashi ose ai nuk mba fjalën dhe del thot pralla në televizor, ose diçka nuk shkon këtu. Ne në sigurime jemi regjistruar në datën 15 dhe ne nuk kemi filluar punën atë datë, ne kemi filluar më mbrapa dhe pra punën e kemi me ditë të pjesshme. Ne kërkojmë të drejtat tona, prandaj dhe jemi këtu sot. Protesta u monitorua nga forcat e policisë, ndërsa punonjësit e tatimeve Durrës u detyruan të futen nga hyrja dytësore në institucion, teksa punonjësit e fasonerisë i kishin zënë derën. Fasonët në vazhdimsi kanë protestuar për refuzimin e pagave të luftës. Në fakt, sot përfundon edhe afati brenda të cilit punëdhënësit duhet bëjnë aplikimin për pagën e luftës mbi punonjësit e tyre. Kolegja Rovena Neziri do të na informoj tani më tepër mbi ecurinë e këtij procesi dhe mënyrën se si do të veprohet për rastet kur sipërmarrësit nuk e kanë bërë aplikimin. Rovena, të përshëndes, ka patur problematika në këtë aspekt, si ka shkuar procesi i aplikimeve?
Gjoj të përshëndes, në fakt dua ta nis të raportim duke thënë se afati mbyllet në orën 24 të mesnatës. Ndaj dhe shifrat janë dinamike për të kuptuar se sa mund të jetë numri i punonjësve të cilët deri në këtë moment rezultojnë se nuk kanë përfituar. Ajo që konfirmohet nga burime nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve është një numër prej 144.000 punonjësish, të cilët kanë përfituar deri më tani pagën e luftës, flas për bonusin prej 40.000 lekësh, ndërkohë që është një numër tjetër i konsiderueshëm që është në verifikim dhe për llogaritet që të jenë rreth 60.000 punonjës, të cilët nuk janë pjesë e skemës, pra punëdhënësit e tyre nuk kanë aplikuar. Por dua të theksoj se kjo shifër është dinamike dhe ndryshueshme pasi mbetet ende afat për të aplikuar dhe rastet duhen parë rast pas rasti se si pse pronarët nuk kanë aplikuar. Sa i përket masave administrative që do të vendosen nga Drejtoria e Tatimeve, pasi sot është afati që punëdhënësit e aplikojnë pa u penalizuar për punëdhënësit e tyre, nga nesër në fakt të gjithë bizneset që do verifikohen se nuk kanë aplikuar për bonusin prej 40.000 lekësh për punonjësit e tyre, do të gjobiten me masë administrative 50.000 lekë të reja për secilin punonjës. Pra, jo një pronar biznesi nuk do të marri vetëm 50.000 lekë gjob për faktin se nuk ka aplikuar, por kjo shumë do të shumëzohet me numrin e punonjësve që për të cilët ai nuk ka aplikuar. Megjithatë të gjithë bizneset në këtë rast do të kenë mundësi që ta ankimojnë masën administrative dhe kanë një afat për 30 ditë, pra edhe pritet që pikërisht masa administrative të fillojnë nga muaji i ardhshëm duke marrë në konsiderat afatin që është lënë për 30 ditësh nga Drejtoria e Tatimeve për të ankimuar gjobën. E qartë. Faleminderit Rovena. Faleminderit ju. Mirë, do të ecim mëtej. Kryeministri Sali Berisha kishte paralajmëruar që në vitin 2016 në lidhje me ndragetën pas marrëveshjes mes ish kryebashkiakut Veronës Flavio Tosi dhe kryebashkiakut të Tiranës zotit Veliaj. Deklaratat e Berishës në atë kohë u përcollën me batuta nga maxhoranca, por tashmë arrestimi i Tosit sjell hije të forta dyshimi. Arrestimi Flavio Tosit, ish kryebashkiakut Veronës si akuzuar për korrupsion, është ndjekur me vëmendje të veçantë nga media italiane. Kjo jo vetëm për shkak të hetimit rreth 3 vjeçar, por edhe për përfshirjen e një zyrtari të lartë në marrëdhënie me ndragetën. Por në Shqipëri në nëntor të 2016 është zhvilluar një debat i ashpër në parlament, por edhe në selit politike. Në atë kohë, ish kryeministri Sali Berisha paralajmëroi se pas marrëveshjes me ish kryetarin e Bashkisë së Veronës për pastrimin e Tiranës qëndronte ndrageta. Pa plerave qëndron Edvin Kristaq Rama, me ndragetën të cilën e sjell në Shqipëri për të bërë tani plerat italiane nuk do varrosen më në autostradat e Italisë siç ka bërë kompania, do vinë të groposen në rrugët e Shqipërisë. Madje thëniet e Berishës në italisht sollën edhe batuta në sallën e parlamentit. Valdastico rifiuti tossici in autostrada. A e di që ka bërë kompania që sjell këtu në Shqipëri? Ka marrë plerat dhe i ka përdorur për mbushje autostrade. Por me ndalimin e Tosit në Itali tashmë deklaratat e Berishës shihen me shqetësim edhe në Tiranë. 15 të prekur me koronavirus janë konfirmuar nga testet e Institutit të Shëndetit Publik në ditën e fundit. Nga këto, 10 janë në Tiranë, duke bërë që kryeqyteti të mbetet zona e kuqe që prej fillimit pandemisë. Tirana vijon të jetë zona me numri më të lartë të prekurve me koronavirus, ku edhe në 24 orët e fundit janë zbuluar 10 raste të reja. Pjesa tjetër e 15 të prekurve janë në Kamës dhe Shkodër. Sa i përket Kamzës, Ministria e Shëndetësisë thotë se janë evidentuar në një ceremoni martore. Në 24 orët e fundit janë kryer 162 testime, prej cilëve janë konfirmuar 15 raste. 10 raste janë në Tiranë, 2 raste janë në Kamës dhe 3 raste janë në Shkodër. Përsa i përket rasteve pozitive në Kamës, janë rastet evidentuara në një ceremoni martore. Ndaj Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i fton të gjithë qytetarët të evitojmë sa më shumë grumbullimet masive, përkatësisht ceremoni martore apo ceremoni gëzimi. E qëndrueshme është situata edhe në spitalin Covid, me 24 pacient, 5 prej të cilëve në terapi intensive. Në spitalin infektiv janë aktualisht të shtruar 24 pacient, prej cilëve 5 janë në terapi intensive. Një rast është i intubuar.
Rreth 9% të prekurve aktiv kërkojnë trajtim spitalor aktualisht. Pjesa tjetër ndiqet nga mjeku i familjes. Aktualisht janë aktiv 269 persona, ku Tirana mban peshën më të madhe me 69% dhe pjesa tjetër kryesisht në Durrës, Shkodër, Kamës dhe Krujë.